apo i mbjeton vetëm me lista shpërthimit të këngëtarëve nga programi? Sigurisht që programi Dashurisë ishte nga programet më të ndjekura, duke bërë që personazhet të shndrohen e të jenë sa më të famshëm për një kohë shumë të shkurtër. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Fama që u dha programi e shfrytëzua në mënyrë më të mirë të mundshme nga disa konkurrentë, por i habitshëm ishte fakti që një numër i madh i tyre tentuan muzikën. Mevlana i ke shkënduar edhe më parë, por publiku u njoh me të gjatë programit dhe këngët e tij filluan të dëgjoheshin në masë të madhe. Më pas ka qenë Melisa, Ana, Eri, Arsimi, Juli, e së fundmi dhe Lindita, Ervin Kogjeri, kanë publikuar këngë, por këta nuk janë të vetmit. Për të kënduar ka paralajmëruar dhe Antonella, Jasmina dhe Tea. Të gjithë këtë shpërthim këngëtaresh nga programi që u përcoll me shumë kritika nga ato konkurrentë që nuk ju futën kësaj rruge, duket se po mbjeton vetëm njëra. Bëhet fjalë për Melisën, e cila sapo ka publikuar këngën e re dhe duket se publiku e ka përqafuar shpejt. Këngët e saj u dëgjuan shumë dhe kjo bëri që ish konkurrentja të vazhdojë tutje me projekte të tjera. Më e kritikuara nga të gjithë për hapin që bëri ishte Ana Leshi, ish konkurrentja që në videoklip kishte Adeon mori komente negative për interpretimin dhe performancën e saj dhe duket se nuk do ta shohim më me ndonjë këngë të re.